Përshëndetje të ndëruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve në Radio Televizionin e Kosovës. Presidenti Avjosa Osmani ka njëftuar së shpritur nga ushtria Amerikanë në Akademin Ushtarake West Point, duke u shprehur ndëruar më pritjen madhështore. Osmani ka falendëruar ushtarët për përkushtimin ndaj paqes dhe siguris. Ajo ka thënë se falë përkushtimit të trupave Amerikanë dhe mbështetjes së SHBA-s. Populli Kosovës është më në fund i lirë, i pavarur dhe duke jetuar në demokraci. Për pritje në West Point, presidenti Osmani ka shkruar edhe në platformën X, ndërsa ka thënë se kjo është ajo që përfaqëson Alianca Kosovë-SHBA. Lidhja jonë është e fortë dhe së bashku qëndrojmë të bashkuar, ka shkruar Osmani. Presidenti Osmani po qëndron për vizitë në SHBA, ndërsa në kuadër të javës në nivelit të lartë të sesionit të 79 të Asamblejës së Kombeve të Bashkuara. Komisioni Evropian ka njoftuar se shefi politikës së jashtme dhe sigurisë së Bashkimit Evropian Josep Borrell javën tjetër do të presë në një drekpunë liderët e 6 vendeve të Ballkanit për ndihmën në New York. Sesioni i OKB-s në New York, sipas njoftimit të KE-s, do të ndiqet nga një delegacion i nivelit të lartë të BE-s, duke përfshirë Borrellin dhe presidentën e KE-s Ursula von der Leyen. Fokusi i BE-s do të jetë trajtimi i konflikteve dhe krizave në të gjithë botën, thuhet tutje në njoftim. Prania e fuqishme grave në politikë është një përgjigje e mirë ndaj korrupsionit dhe një zgjidhje për të siguruar alternativa të qëndrueshme qeverisës, e tha ministrja Donika Gërvala në takimin e grave ministre të punëve të jashtme që u mbajt në Toronto. Sipas njoftimit të Ministrisë së Punëve të Jashtme dhe Diasporës, Gërvala gjatë fjalimit të saj theksoi se Kosova ka bërë përparim të dukshëm në përfaqësimin e grave në institucionet publike dhe se gratë nuk janë vetëm pjesëmarrëse, por aktore kyçe në zhvillimin e shoqërisë. Kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës Lumir Abdixhiku ka përkujtuar kolonel Ahmet Krasniqi në 26 vjetorin e vrasjes. Përmes një postimi në Facebook, Abdixhiku tha se kolonel Krasniqi, ushtaraku e strategu profesionist, intelektuali rrallë, misionari lirisë dhe pavarësisë të Kosovës, ishte ai që i vendosi bazat e ushtrisë të Kosovës. Emri i tij mbetet gurthemeli i krijimit të shtetit të Kosovës, ka shkruar kreu i LDK-s, ndërsa ka thënë se vrasja e tij ishte humbje e madhe për kombin në cila thellohet edhe më tej nga mos zbardhja e këtij akti kriminal. Në stubull të Vitis, po mbahet manifestimi tradicional takimet e Dom Mikelit, i cili organizohet për një 35 vjet me radhë në kujtim të klerikut dhe mësuesit shqiptar Dom Mikel Tarabuluzit. Ky edicion i dedikohet presidentit Ibrahim Rugova, ndërsa kreu i AK-s Ramush Haradina i tha se vizionin e tij për Kosovën që më drejtësin dhe vendosmërinë e palëkundur ndërtoi një lidhje të ngushtë me Perëndimin, veçmas duke shfaqur kujdesin në forcimin e miqësisë së përjetshme me SHBA. Zyra e regulatorit për energji ka për të ditur për RTK-n se energjia është shpenzuar në 7 muajt e partë të këtij viti në komunat veriore ka vlerën e mbi 8 milion eurove, por nga kjo shumë, Zërej thot se qytetarët sërb kanë paguar vetëm rreth 600.000 euro. Energjinë elektrike që po e shpenzojnë, një pjesë e qytetarëve sërb në veri të vendit vazhdojnë të mos e paguajnë. Unë e kam pranuar faturën e rrymës për banes, kam borç të vjetër, por edhe borç të ri. Jo, nuk kam shkuar të paguaj, sepse kam pasur dhimbje në këmbë. Ndërsa, ka të tjerë që thonë se ende nuk u është faturuar energjia elektrike e shpenzuar. Të ne nuk kanë ardhë fatura, as orë të rrymës nuk kemi. Nga zyra e regulatorit për energji, kam bërë të ditur për RTK-n se energjia e shpenzuar në 7 muaj të këti viti në komunat veriore ka vlerën e mbi 8 milion eurove. Por nga kjo shumë, qytetarët kam paguar rrëdhë 600.000 euro. Si pas legislacionit në fuqi, Elektroserver obligohet të raportoj në ZRE të dhënat e energjisë elektrike.
Sa i përket pyetjes suaj, se a janë duke u shpërndar faturat, ju informojmë se faturat janë duke u shpërndar si pas legislacionit në fuqi. Si pas të dhënave, për 7 muajt e këti viti janë faturuar rrëth 114 milion kilovat, shprehur në euro, rrëth 8 milion 300.000, ndërsa pagesa nga energjia e faturuar është rrëth 632.000 euro. Në fund të shkurtit të këtij viti, qytetarët në 4 komunat veriore morën faturën e parë pa ushall. Në atë për llogaritje u përfshi një pagesë minimale fikse në shumën prej 21 euro e 60 cent, ndërsa pas muajit prill, atyre u është llogaritur konsumi. Unioni i Transmetuesve Evropian IBU ka urua radiotelevizionin e Kosovës në 25 vjetorin e themelimit. Si themelues i radiotelevizionit të Kosovës, urojmë grohtësisht të RTK në 25 vjetorin e tyre, një moment historik për mediat e fuqishme dhe të pavarura të shërbimit publik që u shërbejnë të gjithë pjesëve të shoqërisë dhe përforcojnë demokraci në Kosovë, shkruan IBU në platformën X. Një komandant i lartë ushtarak i Hezbollahut u vra në një sulm ajror izraelit në kryeqytetin libanez Beirut në një përshkallëzim të madh që ka shtuar frikën për një luftë gjithëpërfshirëse. Hezbollahu konfirmoi vdekjen e Ibrahim Akilit pas Izraeli tha se ishte një nga disa figurat e larta të Hezbollahut të vrarë në sulm. Më herët zyrtarët libanez thanë se të paktën 14 njerëz u vran dhe 10 u plagosën në sulmin që goditi zonën me popullsi të dendur Danje, një bastion i mbështetur nga Irani në periferit jugore të qytetit. Një zyrtar i lartë i OKB-s ka paralajmëruar se lindja e mesme është në rrezik të një konflikti të zgjeruar. Në Beirut pati skena kaotike, ndërsa ekipet e emergjencës nxituan në vendin e sulmit duke shpëtuar të plagosurit dhe duke kërkuar për njerëzit që besohet se ishin të bllokuar në rranoja. Të paktën një ndërtesë banimi u shemb dhe të tjera u dëmtuan rënd. Rrugët u mbyllën nga antarët e Hezbollahut pasi sulmi përfaqësonte një goditje tjetër në një javë, pasi PGR-t dhe telekomandat që u përkisnin grupit shpërthyen. Dhjetra u vranë dhe mijëra u plagosën ato sulme që besohet gjërësirë se ishin të orkestruara nga Izraeli. Sulmi i së premtës ishte i pari që goditi Beirutin që nga Korriku, kur u vra shefi ushtarak i Hezbollahut Fuad Shukër. Më herët të premtën Hezbollahut tha se kishte nisur sulme në objektet ushtarake në Izraelin verior. Forca izraelite tha se 140 raketa u hodhën në veri të vendit. Ai erdhi pasi Izraeli kreu sulme të gjëra ajrore në Libanin jugor, duke thënë se aeroplanet e tij luftarak kishin goditur më shumë se 100 raketa hedhës të Hezbollahut. Luftimet ndërkufitare midis Izraelit dhe Hezbollahut u përshkallëzuan me 8 tetor 2023, një ditë pas sulmit të paprecedent ndaj Izraelit nga persona të armatosur të Hamasit në Gaza, kur Hezbollahu qëlloi në pozicionet izraelite në solidaritet me palestinezët. Që atëherë, qindra njerëz, shumica prej të cilëve luftëtarë të Hezbollahut, janë vrarë në luftimet ndërkufitare, ndërsa 10 mijëra të zhvendosur gjithashtu në të dy anët e kufirit. Izraeli kohët e fundit shtoi kthimin e njerëzve të zhvendosur nga veriu i vendit në listën e tij të qëllimeve të luftës dhe ministri i mbrojtjes Yoav Gallant tha të enjtën se vendi po hyn në një fazë të re të luftës duke përshëndruar më shumë përpjekjet e tij në veri. Të moshuarit në aeroportin e Amsterdamit tani mund ta përdorin dhe ta drejtojnë vetë një karrige elektrike me rrota për të lëvizur nëpër aeroport si dhe nga një raport tek tjetra. Aeroporti Schiphol në Amsterdam të Holandës ka prezantuar një karrik të veçantë elektrike me rrota për personat që kanë nevojë për ndihmë gjatë lëvizjes nëpër aeroport, zakonisht për të lëvizur nga një raport tek tjetra. Ky aeroport ka vërejtur që pasagerët po mplaken dhe kanë nevojë për shoqërues për të lëvizur nëpër aeroport, prandaj e ka gjetur një zgjidhje. Stefan Donker, zëdhënës i aeroportit, ka thënë se tani udhëtarët mund të vendosin vetë nëse dëshirojnë të shfrytëzojnë këtë karrocë elektrike me rrota për të lëvizur nëpër aeroport, në kuptimin e lirisë. Të ndërruar shikues, ishte kjo tëra për këtë edicion të lajmeve. Faleminderit për vëmendjen, miru pafshim.